me të dhenat aktuale të publikuara të si vlerëson dhenat në tatime? E kemi administratë uh, tatimore dhe kemi edhe administratën doganore. Në pamë, Ministrën Finansëve që ishte në uh, nëse mund temi një loj uh, shfaqe të rezultateve doganore para uh, dy ditësh në administratën doganore, cila në faktë është më Ka qenë pak më e survejuar, ka pas uh, asistencën dhe, dhe konsulencën, crown, crown agents, po, uh, normalisht ka rezultate uh, të përmirësuara, por uh, paka shumë është lënë më nëhije për administratat të që për mendimin tim, në fakt, unë pesës është administratat mërën më mërën nësishme uh, uh, në fakt e gjithë shtetit. Pa vërësi së është lënë nëhije, nuk është tamam fokusin e diskursit publik, administratat të në fakt ka potencialin uh, që të arri uh, shumë të ebër të ardhëra fiskale, dhe të ndihet uh, për herë më shumë zbatimi i ligje fiskale në Shqipëri. Uh, kuptohet, në besoj që gradualisht fokusit do kaloj në vazhdim të katënësatë atimuarë, se të së shtetit do kërkojë më shumë para, po uh, fillon të krye shpenzime publike, uh, investime publike, kuptohet që uh, do kërkojë dhe para që ti financoj ato. Ne uh, kemi disa shemblë pozitiv, po marim vetëm rastin, me qënëse unë e konsidori shumë pozitiv, rastin e uh, fushatës kunder përdorimi duhanit në ambjende publike, që është mm -hmm. i fushat që ndijet pak të në qytetet e mëdha,